Selamu aleyküm. Ju përshëndes nga ky vend i shejt. Inshallah bajramin me zemër të mirë pritni, edhe ju mundsen Allahu edhe ju më ardhë me vizitu këtë vende. Asal, se një vetin këtë vend vëkum? Alhamdulillah, kur ma mirë. Përshëndes e tana, inshallah zoti i ban kabul. Bajramin, inshallah i ban zoti i rëstan me më ardhë këtë vend. Zoti ju, fife ju si po një vetin tu, në këtë vend shejt? Selamu aleyküm. Aleykum selam. Amin. Amin. Kujto? Selamu alaikum, vëllai i botës. Ju dëshiroj gjithë të mirë. Inshallah këtë kurban bajram me gëzim me tallë të mira, ju mëson Zoti ashtu si vini, ta vizitoni këtë vend të shenjtë. Amin inshallah. Selam. Selam alaikum.